Përshëndetje gjithë juve, jemi në ndrymin e natës, unë jam Alau Dinamiti, mirë se brakojemi, edhe këtë mbrëmje, si gjithë të në të marë të më kurë në orën 22. Në fakt, sot të klasit për një fenomen që ka përcjellur shqiptarët ndër shekuj, për falin e gjaqeve. Në fakt, tëftuar janë tre persona, Cendesku, autor i librit pajtimit në motin e madhë, rëfime prapër për pajtimin e gjaqeve, Muradia Muriqi, e cila ka falur gjakun e babait, pjesëmarrëse në pajtimin e gjaqeve, si dhe i Badete Bunjaku Ahmetaj, pjesëmarrëse në pajtimin e gjaqeve. Do të shohim dhe do të diskutojmë se a si funksionon kjo edhe në ditët e sotme. I ftojmë në studio së bashku me dy kolegët e mia, Donika Ramagjemën dhe Donika Gashin. Përshëndetje. Mirë se erdhe, urdhëroni. Mirë se gjeta. Edhe pak ndihmës. Faleminderit. Mirë se erdhe, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe, urdhëroni. Mirë mbrëmje vajza. Atëherë të shohim materialin dhe kthehemi sërish në studio. Po materialin që ka përgatitur Donika Lamaxhema, po atë ushtin me gjithë informacione rreth faljes së gjakut, pajtimit të gjaqeve. Mirësisht edhe Radio Televizioni i Kosovës i ka hedhur në internet të gjitha videot nga arkiva që kanë në viteve të 90-ta Radio Televizioni i Prishtinës, në aso kohë që i ka realizuar videot në teren. Jemi me fat që i kemi, edhe me tregu drejt motikonu kisha emocionuar shumë duke po si ja kanë zgjuar dorën një tjetrit, sidomos në atë tubimin të verat e Lukës, është shumë emocionuese. Edhe gjithashtu ka dhe punime shkencorit sociologëve të ndryshëm që e kanë studiu fenomenin e gjakmarrjes, edhe normalisht edhe ka material historik për vitet e 90-ta, kur është bëhë dhe pajtimi. Vitet e 90-ta ka qenë një bum i pajtimit të gjakëve. Mi mërua me dhe njerë, zonja Muradia Muriqi, ke falë gjakun e babajt, kjo ka ndodhë në vitet e... 1971, kanë dohë vrasje. Nërsa gjakë është falë 90. 90, atë pikësht në bumin. Pse ka gjatë ka që për 20 vjetë e gjithë kjo procedurë? Nëse nuk është e fështirë për ty me u këty tash prapa kohë dhe me nga tregu historinë? Nuk është letë mu këty atje, po me gjitha te me qemi këtu dhe do të bisedojmë rrëtësaj teme, atër është nevojshme besoj të themë. Në vitim 1971, natën e vitit 3, dhe më thonë babën ti me ka vra një vendas, dhe më thonë qytetari Pejes. Edhe na kemi qenë 9 fmi, nësa fmi e 10 ka linë 3 a, mas i ka vdek baba. Më thonë krejt kemi qenë të vegjel. Vrasja ka ndodhë qysh është deklarun gjyqe dhe qysh është folje, është siel, pastaj aj që e ka vra do rasi. Më thonë ka ndodhë dhe të thotë që e ka vra për qef, mirë pa ato sigurisht kanë qenë gjana tjera cilat e kanë shtyjt apo udba, apo dikur, sepse zakonisht ato familje që kanë qenë atë dhetarë dhe jënë dalu pak për patriotizmin ati asaj familje, dhe më thonë ata njerës kanë qenë pak në bikqyrje, ko pas kohë, në bikqyrje të udbes atë heshme, sepse unë vi për i familjes Zhuj Selmanit, sigurisht njerës e njojnë e din kush është. Ka qenë e vështirë për arsysh se neve në okputën gjitha atë natë, dhe më thonë, për vitin e ri në vend gëzoshim, në aprumë dëmë lajmi që babe në kanë bra, dhe është diçka pa përshkrushme, diçka një ndjenë cilën njëri u... Në qëfar ku e keni marë verse, ajo, me qenë se si duket ka qenë edhe, e familja gjithë kanë qenë së bashku? Gjithë kemi qenë së bashku, për një post njëri të vlaj, cili ka qenë shërbim mështarak. Në thonë, neve në kanë pru lajmi një koka ora 8:20, namjes. Gjithë ishim futë mrena, nona në kishtë mbledhë gjithëve për arsysë se në ishim vetë me familja jone, vetë me, në më thonë, për rrugove, cila jetën të mpej, sepse baba në kishtë pru poshtë për shkak shkollimit edhe kishtë ka pas dëshirë me në shkollu dhe me në qitë pak me menu ose me menu për tardën të onë, kështu që në ka pru gjithëve mpej me kushte që është duqëfare ka pas edhe mos them kushte mjerushme atë ko. Kështu që në erlojmë edhe erdhe në tërgumë, po nuk bënd të balë asë kush, kishin arë plët njerës të derat, më thonë, ishin me qindra qytetarë të pesë, ishin mbledhë, se ishin befasu për arsysë se baba im ka qenë një shembull në qytetë. Edhe
kur doli nona në barë dhe nisim me bërtitë dhe më na afru, më na rrëthu gjithë dhe afer, tha, babe në pas kanë vra, ju bënë një të fort, unë jam këtu, ato e pas kanë rahatu edhe nona në ka marë gjithëve që ashtu komplet, kemi mrena, njerës kanë me plotë të borë, kanë me thjashtë, edhe ko pas kohë njerës kanë arë shumë shpesh, në kanë vizitu, besa dhe në kanë silë gjana për ushimin të ndryshme për arsy se me tem shumë keqë, kështu që ko pas kohë më ndëj njëse mi lëviz, mu shkollu, me jetu edhe kuptohet me atë brengën më të madhen, plagën më të madhen që i kishim familje, sepse unë i kisha 6 vlazen, ishte shumë fështirë për nanën, nana o shku baba, babën e ka arru, bo të më thonë burin, mirë po probleme dita ditës që vishin për njerëzve, se mentaliteti jonë është i tillë, ato ma shumë e kanë ngushtu, e kanë prunë situatat fështira, ato armi thonë, po të rritën djemë, që ti djemë me vra, nxirë gjakun, dhe më thonë krejtë kohën, mirë po ajo ndjesë pas, ato se kam që 5 vite nanën, ajo dhe vetëme në fjallë që ka thonë, sikur për neve fmitë, sikur për njerë që ka nërdhë, e ka thonë gjithmonë, unë ja kom lënë Zotit, Zoti këtë punë ka me kry. Më thonë, dhe vetëme në fjallë që e ka folë, kështu, s'ka dash me diskutu, s'ka dash me folë, Zotit ja kom lënë, Zotit ja kom lënë. Edhe unë jam shumë e bindun që nona që atë Zot që ka përmenë krejtë kohën, që atë Zot, që ati Zotit që ka lënë, në më thonë, vitin 90, ishte rinia Kosovë, se cila e hapi, e filloj akcionin, edhe kur e kom falu në gjaku, nona tha që këj ka qenë Zoti juve. A ka qenë moment i fështirë? Po si s'ka qenë moment i fështirë. Edhe si është marë vendimin në këtë rast? Unë e kam një shok timin Salicaca, i cili ka qenë organizator dhe ka qenë gjdo hap gjatë dy viteve në pajtim gjaqeve, ka qenë i paloshem, s'ka fjetë, më thonë, kur gjo s'ka lonë mongot për pajtimin e gjaqeve, më thonë, kretë kohën ka qenë aty. Unë e kom pasë shokët mirë dhe ajmë thotë një ditë, më radije kom dhe gjuqë që do të filloj një akcion i pajtimi gjaqeve, që ka ta mërmeni, a mu bo pjesë e akcionit, që ka menon për babën, që shmi a bo, a ki menu në herë, edhe më thonë drejten aty kom fillu me menu dhe kom pas frikë për arsysë se në fillim kur ka fillu akcioni nuk e këtë ditë saksisht për shka pe falë, sepse ishin ajo ditë e para, dhe më thonë ti e falëshe po një formë nuk ishe sigurt a pe falë për i një, a pe falë për diçka tjetër, se fillimi dhe më thonë, dhe më gjakuj, kur e kom falë në gjakuj në babës ka qenë gjakuj, nëses kujtohë që saksisht asë më shtëbot, rasti 5 dhe më thonë që kom falë gjakun. E falë ti vetë? Po, po, unë vetë e kom falë. Pa pyt vlazin, tre vlazin i kisha, dy vlazin i kisha jashtë, njëri në Amerikë, njëri në Gjermani, nështë vlazin tjeri kisha në shpi. Do më thonë si e konsultu? Jo, nuk jem konsultu, për arsy se kom pasat sigurin familje teme si familje, edhe thjeshtë kom dashtë vlazin të miliru për jasë e ngarkesa, ashtë madhe. A kanë qenë ata konstant ngarkes? Po, si s'kam pas ngarkes, sepse gjakësi cili e ka vra, babën tem, nuk është sielë mirë, edhe pse ka vra, në më thonë, sielit nuk i ka pas të mira. Kam bajt burgaj? Kam bajt burgaj, ka qenë i dhe nëmë 17 vite, i kam bajt 11. A ka qenë gjallë kër i keni falë gjallë? Jo, nuk ka qenë gjallë, jo, po, në gjaku vazhdanë, edhe pse vdesaj që t'ka vra, nuk... Kështu që ka qenë vërtet pështirë, po unë vazhdimisht kom menu për vlaznik. Më thonë, asë një herës kom menu për neve si vajzë, apo për vlaznik, sepse mu kanë dhimët, kom pa që kanë fillu me kryu familje, kanë fillu mu shkollu, kanë fillu mu me jetu, thjeshtë, atë me shiu jetën, edhe gjithmonë e kom pasat bindjen që është trimni me falë për asy se jo frigë, se ti s'ke që ka frigosh, kur të vendosë dhe le kryjnë dhe... Mirë po, vetëm kam qenë e sigur në atë që është e mirë për gjithë njeve për arsy se ajë nuk qohet, në më thonë, nuk ngritet ma për i barit, pra po them, dikush edhe shumë njerës thojnë që, edhe menojnë që ashtu njerës se na jemi pak që ditë që më popullion, gjithë menojnë të nëjme se e kam falë se janë tutë me dalë mi vra, se nuk ka qenë ajo, po unë kam menu... Ajo ka qenë edhe në atë kohë shajë solidaritetit dhe lazrimi... Po, kam menu për vlaznit edhe kër e kom falë, kanë qenë studentat në Tena, me ndjerin tash, Bajram Kelmendin, Mark Krasniqin, Antonin, Ramiz Kelmendin, dhe më thonë elita, njërës të përzgjedhën kokat, matë njoftën a intelektualet Kosovës, edhe kom falë edhe nona më tha, qka po banë? Thash, une e përdu me falë dhe
atër nona është shu dhe nona kuptohet, mas meje. Kure kam thirë vlaun në Gjermani mi të regu që se ne kemi falë shpi, në rrugovë është bo falje ceremoniale, ndërsa ne kemi falë në familje. Fillimisht në familje. Në familje, po. Edhe kure kam thirë vlaun, i kam thonë, a, Mustafa, ka janë një thash, muja, unë dhe e kom bo një punë sëtë, po se ditë që shka ki bo, thash e kom falë qështu gjakun e babës, aj, për një moment më ka shu telefonin, s'ka folë, më thonë më ka ndërprej lidhjen, jo metë, jo më kapi një farë panikë, një farë ngushtimin, kështu, hajtë është ta thirë ato në Amerikë, që po më thartë, e kom thirë ato në Amerikë, i kom thonë e kom falë qështu gjakun. Aj, dhe aj, normal se pa prita, jo, plus halas ishë hapa jo që ka fillu akcioni me qash për masa, përthë është fillimi krejt, njërështë halas këshin dhe gju. Edhe aj, nuk më mbili telefonin, për më tha, motër, a din arsyn pëse e ki falë? Veç, a din për çka e ki falë? Tha, shumë ja kom falë një njësë Kosovës, me gjaksin, nuk kam punë, a ty një kom falë, dhe ty një gjakë është i falë, në më thonë, ne mëndë njësë Kosovës, kombit, flamurit. Okej, tha, atër s'pas në që me folë. Pas i kom shu telefonin me vlaun në Amerikë, atër e kom vlaj madhë, ka thirë nanën, edhe ka pytë nanën, kështu, dhe të po, e kemi falë, dhe kjo pun ka marë fundë. Edhe a i njetë, ka thonë, a dini përshka keni falë, se tash ajo është normal që njërës, ka thonë, po, e kemi falë, për qështu, ka thani, hata. Masi ju bashkove. Po, a është, ma ndi, një njën e shlirimit pas kësaj periude, të është ta 20 vjeqare, 19 vjeqare, sa ka zgjatë prej momentit vrasës babaj deri të falja gjakut, periudja pas faljes gjakut, a ka qenë moment shlirimin në familjen e ju? Unë kisha pas dëshirë me përshkru vish një gjakë. Momentin kur donë me shri dorën e pajtimit, nuk ka moment ma të fështirë më botë, nuk ka. Aj moment nuk përshkruhet. Për arsi se unë edhe notë burrave aty kur kanë qenë të na ju këmë thonë profesorve, o shumë fështirë për arsi se ta më bosh gati me shri dorën, për arsi është dalin gjithat këqijat ati personi që ta ka privu për jetës një dashur, një njëri që li ka qenë kulmi shpisë edhe faktikisht, ajo të banë ndë njerë më bolu hati për arsy se është ma e forët se ti, se është mrena për mrena. Mirë po, forëca mrensh me trupit e ndjenjes edhe asaj që e kuptonë, ashtu drejt që është duhet, ndoshtë ata letësën edhe vjen momenti kur mundesh me shtridore. Ato e në momentet pa përshrume, ato e në momentet shumë shtira, nuk kam dëshirë me përjetu asë një njëri, sidomos shqiptar, pas për tjertë, nuk kam dëshirë me përjetu ato gjanat me të avra dikend e me të ardhë vdeku në shpe, janë momentet pa përshkrumë. Zonja Ibadete ka qenë pashtu pjesmarse në pajtimin e gjaqëve, pikështu kjo moment që u spjegu prej zonjës Muradije, si përjetohet edhe nga pjesmarsit këtë rast? Shumë dhimbje dhe shumë trenerë. Është vërtet, si tha e ndëruara, që nuk është e lejtë të palë gjaku. Pjesa në proda ka qenë shumë emocionuse. Shpesh herë kemi qajtë zbashku, sepse është diçka që dhe më thellë në shpirt. Mirë po, këta bënd të fort, dhe duke në abesu këtë mision neve dhe profesorve tonë, këta vendosën që të bëjnë diçka shumë adhështore për Kosovën tonë, dhe e bënë. A mundesh për a e spjegu një moment kërë këni shku Noda dhe u keni kërku dy familjeve me u pajtu? Po. Qka... Spari në gjdo rast që kemi shku, u deshte të flasmi me të dy familje. Vesh e vesh. Edhe me të dëmtuari. Po, sigurisht. Edhe me persona që kanë kry vrasjet, dorase. Mirë po, në të dy pjesë ka qenë shumë eron. Ne përbez ishmi pak të ri, mirë po me vullnetin që e keshme, dhe me kret besimin që e keshme, kemi arrit, me bo një diçka të jashtë zakonshme që rallë bot një historinë e popullit tonë. Unë du me thonë diçka që gjatë pajtimeve gjaqeve në kemi kry shumë misione. Misioni pajtimit ka qenë një, mirë po dhe misioni shkollimit të femnave ka qenë dy. Shkoptim? Ka qenë shumë e fështirë. Kemi pas raste ku femna nuk ka mund të ndalë prej odës shpisë. Mirë po, ne kemi kry dy rëfime edhe dy misione
që na kanë bashkuar dhe profesorat e tonë, të palodhshëm, se ka ndodhur që natën tona kemi ne konkretisht në Pronda. A ju pranonin burrat noda juve vajzave të reja natën? Ka qenë pak problematike, mirë po kemi arrit me vullnetin dhe vendosmërin ton, kemi arrit hymë në Pronda. Ska qenë e letë me ju vajza në Pronda, e sidomos në Drenicë. Zëtëri Desko, si jeni organizua? Më bani me në ditë e para të organizimit? Po, ditë e para të organizimit kanë qenë prej Rinis. Lajmi se filloj levizja pajtimeve në vërtet në si aksion është qujtë fillim, në Lëmbardë, në dy shkurt në dhe, u përhap shumë shpejt në gjithë Kosovën. Edhe ne organizumë në gjithë komunë me këshillat e pajtimeve. Qendra ka qenë Institutin Albanologik në Prishtinë, aty ku kanë qenë profesorët, Anton Qeta, Zekri Alcana, Mehmet Halimi, Mehmet Rukici, profesorët tjerë, Zyber Nëziri. Pre atyni e kemë morë këshillat dhe organizimit. Se ka qenë përkisht Anton Qeta, që e përmenda? Po, përinja e PES dhe e Qanit, kur ka morë vendim me fillu aksionin, kanë arë Institut Albanologik edhe kanë kërku profesor Zekri Alcanën. A i ka qenë atëherë sekretari përgjithshëm në këshillin për mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njeriu. Profesori thotë, kemi një personalitet më të fuqishëm që mund t'i prinë levizjes, është profesori Anton Qeta, edhe kanë shku në zyret profesorit, edhe së bashku kanë shku në dhe Lëmbardë. Me atë lajmë dhe me thonë, ka pasi johën të madhe, edhe organizimet jenë shtri në gjithë Kosovën. A është rasip se ka ndodhë mas protestave? Tash këto spjegohen se unë e kam pas tem master këta. Edhe kam botu një libër si pjesë marë si pajtimeve. Pajtimet kanë ndodhë edhe maheret në shekuj. Edhe i lirët kanë pas pajtime. Ashtë kryngritja e vitit 6-9, kryngritja madhe i lire. Në thanë, edhe në atë ko, janë pajtu për me fillu kryngritjen. Mandej, gjatë mesjetës është një pjesë e ardhë në këtë pjesën e Ilirisë, po tani në kohën e lidhjes Prizrenit, janë pajtimet. Në lidhjen e PES, të verat e Lukës, ky ka qenë me një maj kuvendi tretë, Me 1903 ka qenë kuvendi i parë për pajtime. Me 1910 kuvendi i dytë, më dhaj, treti ashtë me 1 maj 90. Po ky ka qenë kuvendi i madhë në pikpamje të pajtimeve dhe të numrit të pjesë marzve. Si mbas medjave thua se 10 milioni shqiptarë kanë marë pjesë në pajtimin të verat e Lukës, edhe ka pasë represion nga policia serbe. Në gjitha rrugët që kanë qu për verat e Lukës, ka pasë posbloqe, maltretime, por nuk jenë ndaj njës dhe kanë shku. Në qëfar forma në atë kohë keni mujt me i te i kalu këto posbloqe dhe këto kontrolat të policisë serbe? Si jeni arsuetu ose që që keni përdojnë? Ne në vitet 90-a kemi qenë shumë transparent edhe kemi të regu policisë se jemi të shku një pajtim, jemi të shku një kuvend, jemi të shku dhe dikush është maltretu, po shumica kanë shpëtu edhe është kry, është realizu kuvendi, në thonë, levizje matë fuqishme se dë vitet 90-a, levizja pajtimeve nuk një historia e jone kumë dhe shqiptarë. Mandej, si tha Muradia, këto familjet që pajtunë, erdhen me ne u bon pajtimtarë, si kur rastin Miradisë, rastet tjera. Edhe kështë shembulit të june në letësoj ke pajtimin në rastet tjera. Atë një hasë njërë në refuzime, në persona që nuk kanë pranu me falë gjaku në familjarëve? Jo, në rastet thralla. Të zonë në lishërë të në prej, kanë metë dy raste, po prej... A kanë do një shifër?
prej 28. 2952 pajtime. A po, në përgjithësi janë rreth 3000 pajtime, po mund të jetë që si kanë prumë shënimet prej terenit, gjithë dhe mund t'jene edhe ma shumë. Aha. Mirë po, 1230 gjace, 542, më thanë, 1180 nga tresa, që rrëth 3.000, në përgjithësi 3.000 familje, janë pajtu që janë shifrat të. Zënja Muriqe, ju keni qenë pasi falet gjakën e babajt, ju jeni bashku pajtimi gjaqeve, a merë në shembul rasin tënë kër shkanit me naj odë bura dhe kërkanit që të takonit gjakën? Unë nuk pëdallë për teme, po më duhet me cekë. Unë kam qenë aktore atë kërën, në teatër Gjakov, si drejtore, kemi pas atë disheon. Edhe unë adit që kom falë gjakën edhe diri adit që ka përfundu pajtimi, unë kam qenë e lirume me dalë në punë. Më thonë, s'kam qenë pare, s'kam qenë angazhuma, s'kam aty ku kom punu. Më thonë, falë hadiut. Edhe, kur kemi shkune për odat burrave, më duhet pak më këthy edhe të Antoni, si ta pse bashkë Antonin. Unë kur kam qenë studente me Antonin, a i ka qenë studius i folklorit. Ka qenë i gojdhanave të njerëzve, dhe më thënë i kam ledhë, i ka punu shumë, në përfshatat ndryshme, Drenicë, Dugagjin, dhe kom shkujen shpesh me te. Edhe garantë është zgjedhë, besoj që është zgjedhë për ata se ka pas një butësi, njëriut e ka pas një farë apërsie, një farë shpirti, ashtë masa, një ashtë shumë pak kanë mujtë me rëpuzu. Edhe kanë njoftë traditën. Ndërsa, Zekrioja ka qenë shumë i zoti, po ka qenë ma temperament, ka eksplodu, dhe më thëmë për njerë, është përrrr, ka folë, ka thonë, që ka dashë me thonë, edhe adin nuk o nalë. Ndërsa, Antoni ka qenë shumë i matën, të e njoftë odën, të e njoftë qëshë Ka pas raste kur unë e kam pas nevoj me folë në shtanot, kur e kemi pak, kur kemi hasë një pajtim gjakët që nuk ka pas forcë me e falë, edhe është dashtë pak ka shumë me e spjegu që shë kom falone, edhe ma ndihë ka ndodhë për shamë është falë e gjakët. Në emër të kujt është kërku? Gjakët është kërku në emër të Rinis. Në emër të Rinis, të se cili rast? Se cili rast, në duka gjenë ku kam qenë unë prezent, është kërku në emër të Rinis. Më thonë, akcioni i pajtimi gjakëve është nisë në emër të Rinis Kosovës, edhe për Rinin, për shatë të Rini, për kombin, për flamurin, për qkar dush, ajo është nisë në emër të Rinis. Edhe kur ke thonë të përhirë të saj Rinije, që mësë me pas kështu ose kështu, njërështë janë kanë menu edhe ka qenë likështësi pëse e ka falë, mi po ka qenë dikush ka mujtë, dikush s'ka mujtë. A sa kanë zhato negociatat? Na ka pas për shamu përflas për Rafsh Dugagjini. Tu në kam qenë me pajtimin e gjaqeve të Gjakovës, më thonë qytetit Gjakovës, ku ka qenë indjeri Din Mehmeti, Nisim Bala, Besim Bokshi, Doktor Osman Hoxha, njerë që kanë pas autoritet, dhe më thonë në atë rëthin, në atë fshatra ku. Në komunë Gjakovës jenë falë 110 gjaqe, dhe më thonë. 12 plagë, edhe 10 nga tresa. Në atë kohë sa kemi mujtë me i falë. I pajtu. Edhe... Po, vazhdo në pajtë. Dhe më thonë, ka qenë fështirë për arsysi se kur ke hy, është dashë me marë shembuj. Për me marë shembuj, kur e ke pas njerin prezent, ka qenë ryshe. Edhe ma letë ka qenë, edhe për ata njerës. Kemi pas raste kur e kam falë, kemi shku si tri, kemi bisedu me familje, në kam pritë mirë, në ka dhonë një shpresë që mund të shkojmë, ose në kam thonë e janë e këtë ditë, në imi shku mande me profesore, me gjithë komplet. Sa persona shkojshë? Po s'pa ku 30, jemi konë nështë ta. Po asë njerë ku do që kemi shku, asë kemi pi, asë kemi hangër, asë kemi flejtë, asë kemi gjdoherë kemi otu, gjdoherë kemi ecë, asë njerë nuk kemi nartë. Ajo është karakteristika, nështë e këti pajtimit që nuk është hongër, asë nuk është pi në ato vende ku kemi shku. Për sa kohë ka zgjatë kjo dhe mduke se pati me shtu diçka? Ska problem, jo jo vazhdo vazhdo të lutëm. Ka zgjatë 2 vite, dhënë e është kuvendi pari, dyte i treti me 17 maj natë 2 që është përmbyllë, nëmen të këshillit pajtimit nivellit Kosovës, po kanë vazhdu prap, në thonë, pajtimit, po jo me shumis njerëzme, jo me kuvende. A i bjen kjo që në fakt nuk ka pas edhe atë shumë raste pas taj? Pasi që 3.000 raste nuk është numëri vogën me pajtimit? Vitin e parë, ka që janë e intensiteti maj madhë me pajtime me kuvende, po ka vazhdu të një pjesë dheri në 2000, më thënë, në 92-ën, edhe është përmbyllë
si lëvizje pajtimit me vendim të kuvendit pajtimit në institutet banologjike. Po, ju kur pëtë si ndodhen ato rëthonat. Rëthonat ishin të jashtë zakonshme. Minator të partë apelin e kanë dhonë për pajtime. Greve e minatove ku ka qenë me dhonë shkurt, me 24 shkurt, edhe po pajtimi i parë në Zgafel. Kush ka ka pajtu? Jënë pajtu dy familjet minatorve, edhe prej aty tani kanë fillu, jo si aksion, si levizje, po mas një vit i veç fillon, a dhonë apeli i parë është bon prej minatorve. Zonja Amita, ju keni qenë pjesë e shumë pajtimeve gjaqeve, po a kënë do një rast që këtë qajtë, më shumë së në rast e tjera dhe ka qenë më i dhemë shumë për juve. Unë du më rrgjë pak me të ndërumin dhe me Alaudinin kur pytë se kush ishin ata që filluan. Pajtimi i shparë është marë besë vetëm për një mujë. Ata që e filluan... Pse vetëm për një mujë? Vetëm për një mujë, hera parë, kur kanë fillu të rritë, me fillu rrugën, ka që të lavdishmit historisë tonë, është marë besë vetëm për një mujë. Me po, se so do të ketë efekt, ka që e në hava shala, nërvete drejshaj, flamur gashi, se kemi pasë edhe nofkat ndryshme, ibja, më qenë onë, e kështu që aty kemi pa që duhet pa tjetër, ne të japëmi gjdo gjë prej vetës tonë, edhe nuk kemi kursy asë gjë. Kemi dhamë, kemi nejtë pa gjumë, natë të tëra, duke bisedu, duke pa nëse kemi pasë ndo një rast matronë, derin, mëngjezë edhe bacian tonë ka nejtë me ne, të në dhonë edhe këshila se bacian tonë ka qenë vetë prej natyres ti, ka qenë njeri shumë i qetë. Shumë i qetë dhe shumë këshilë mirës. Edhe kështu që kemi arritë sot këtu ku kemi arritë. Po, ka pasë raste shumë të rona. Ka pasë raste të thuj se në asë një rast nuk kemi pështu pa qajtë. Mirë po rasti ma i prekshëm ka qenë Lapushnik të Drenicës, ku nana Hajri falë dy gjaqe të dy djemve, të cilët ishin coptuar me sopatë. Rast shumë i ronë. Dhe kur kemi hynë shpit nanës Hajri, shpia ka qenë krejtë demolume. Dhe tanë ku në ka shiku, sepse nuk kishte me qka t'i gustis të meqtë. Ishmë unë, Adelina Toplica, dhe profesoresha Drita Statovci. Karavani i kryshve ishte shumë i madhë, për nuk i nëzinte dhoma ku hynë t'i mbranda. Në Hajri e në ka pritë, jesë zakonisht mirë. A pajtu me njëherë? Po. Tha unë e dipë se keni ardhë ju. Ju kërkoni faljen e gjakut të dy djemve. Por tha unë e kam një lutje nga ju. Dhe ne e u shtangë mu abetëm, por na, tha të ma prit një djallin që do të di prej punës. E ka pasit një djallin? Po, dhe ne e pritëm djallin a jërë dhe a i vetëm e pas, se kush ishme ne, tha nemën të rinis, nemën gjithë Kosovës të afali gjakun e vlezëve. Më zonë, kë ka qenë slogani? Slogani ka qenë kë gjithmonë. Nemën të ushtarëve të vdekun që na vishin e për arkivole, sepse një kosesht levizja për pajtimin e gjaqeve ka qenë edhe një rrug shtyl e kombit për realizimin e kësaj se qka kemi sët ne. Do në të thëtë që ne kemi punu në atë aspekt dhe i kemi dhonë rrug ushtëri shlirimtare për marit sot këtu ku jemi. Për ndryshe, pa tjetër, pa tjetër. Ne kemi qënë një 13 vetë që kemi plejtë në Komoran. Për që farë asuje, nuk keni mund me arë në Prishtim për shakë ndjekës? Jo, absolut për shakë ndjekës. Edhe kështu, Bislim Zogaj, një ditë prej ditë është i thotë bacit Anton, këta tri, ta pëndhimën shumë, ta dhe këta du të plejtë në shpinë time. Për sa po keni qëndru? 3 mujë kemi plejtë aty. Me gjitha gjonët, 3 vetura i ka pasë në dispozicion. Kam një mund, jes. Me vlazrit e vetë që në ka bajtë në përviset të ndryshme të Drenicës. Nuk kemi lonë do derë pa trokit. Dikush në prit kemi mire, dikush ato kanë... Ato janë raste cilat ne jemi pregadit, se nuk do të të hyre në parë me të pranu mrena, së është diçka shumë e dhemshme. Si ta zoja ma herët... Fështirë është e ranë, është
nuk as edhe ne nuk mund ta përshkruajmë. Mirë, është edhe krenaria e madhe. E përmendë rastin në Drenicë të Zojës, a ka qenë ajo e cila e ka fal gjakun apo djalit që thotë? Të dytë, bashku nëna me djalin, se e kam edhe punimin, që e kemi pajtimin e gjatëve, e cila ka dalë nga Instituti Albanologji, që kemi pas secili antar që kemi qenë lëvizjen e pajtimit, kemi shkruar nga një kujtim, shenim për një rast më të veçantë. A ka qenë zonja Moradia femra e parë e cila ka fal gjakun në atë periudhë? Po. Do të thonë nuk është dashur domosdoshmërisht burrit të fal gjakun. Jo. Ky është një rast. A bën të për kamerën të matë? Qarë, kush është vra këtu? Këtu është të falë gjaku i dy djembe, babalartë, cilët në mënyrë shumë të veçantë, se kemi bën këtë rast ko gjasë në shumë. Në të rega, cili ka qenë... Cili ka qenë po këtu... Falë Kishnarek, ka qenë një rast në Kishnarek, një rast jashtëzakonisht edhe ky i rënë, se si cili rast e ka specifikat e veta, mirë po kemi punu një muaj ditë në qëtë rast. Deri sa kemi ardhë... E cili është këtë që e ka poj? Nuk i di me amë, se mund të gabaj. Për i personave, ta shumë marat. Mund të gabaj, i kam shenimit, mirë po nuk do të shkoj me emrën, se zdu t'i hinë hak asë njërës familje, se besoj që fëmijët janë gjallë, mirë po ka qenë diçka e veçante dhe jashtë zakonshme. Se keni bu një muaj, kanë qenë refuzus? Po, shumë refuzus. Cili ka qenë shkaku kryesor se shqiptarët ishën hasmërin atë kohë? Shkaku kryesor ka qenë në atë kohë së mdoj për qaj. Në asë një rast nuk ka ndodhë që mos të ketë dorë pushteti. Në më tonë, gjdo dorasje do të mdimoj edhe e ndëruara që ka marë pjesë edhe ishë pushteti i atërshë. Na i dim që në ka nërë dhe ushtarët në Kufoma. E foto tjera këtu që një ke? Po, kjo është me Basinan ton. Opa. A të të mazë gjatë. Që e ndërë. Gjitha vite në periuda 90-91-92. Po. Po e rastet Shefqesa në Hasi. Këtu është një... Zënja Murizi, po më interesan me ditë, a ka jetu ingujuar dorasi? Jo, ingujuar nuk quhet, përësi se Shqiptare ka traditja besë. Edhe kur i pëtë besa, a i nuk rrinë ingujuar, dhe më thonë, familia ti ka qenë levishme, po. A i pëtë besë sarë që kërkanin ata? Po, kjo me dhamë besë, nuk e kemi ndërprej asë njëherë besën, atë shkaktare ka qenë nana, e cilë asë njëherë nuk e ka ndërprej besën. A zakonisht... Pa marësisht asaj si e në siela ata. Zakonisht e kam punë një njerit besu shumë dhe dashë për juve. A i që ka pas autoritet në familjen teme, për shemëllë. Dikën dajë në agjen ose dikën që e kanë di që i hetës fjale. Dhe me thonë, a i shkon po dhe krymë punën. Po flasë për siljet këqia, për shka e ke fjale? Po flasë për siljet këqia për asyse të shqiptarët kur dvret dikush nuk cilët ka shpia. Nuk cilët ka shpia, dhe më thonë nuk vje ka shpia jote, nuk kalon ka rruga jote, asesi nuk ka dëshirë të akohet me ty për shemë. Nësa ata e nësjelë, dhe më thonë nësjelë rrës shpije, ka në ardhët i pari edhe. Po mirë për nëna e me ka qenë kategorike me dhëmë besë edhe na, shu që kemi pranu gjithë gjatë që ka thonë ajo dhe ajo për neve ka qenë tradite nënëse cilë ka qenë malsore dhe ka qenë ka ditë qëshme imbrojt fëmite vetë. Unë e kisha me shtu vesh një detalë ose një rëndësit këti pajtimi, që veqohet për gjitha pajtimeve historike që ka ndodhë, edhe në kohën e Skënderbeut, edhe në kohët tjera. Ky pajtim ka qenë karakteristikë edhe shumë, nështë ka pru pajtimet shumë të anë numër, unë mendoj, nuk do më thonë që është mendim edhe ditu tjetër kujt, unë mendoj për arsy se, spari është fillu akcion në amën të rinjës Kosovës edhe për Kosovën. Ty përshit gjitha ato që e tha i badetja, vrasja e ushtarve, njerëzve, gjonave të ndryshme, që ka ndonë në atë kohë. Tjetra, karakteristike këti pajtimi ka qenë sepse ti e ke falë gjakun edhe ke qenë e obligu me dikush për familjes me shku të dorasi. Për qëfar arsye? Të dorasi me shku mi adhon dorën. Në më thonë me shku mi adhon dorën ati që të ka vra në shpit atina. Jo aty ku... Me i tregu që po ta falë. Po, të jo është dash më shku aty. Më familje, më bëha faqu direkt me dorazin që... Ti ke shku? Edhe kja... Jo, të jo nga ka shku agja. Po, dhe më thonë, të gjdo familje tjetër që kam qenë prezente, dhe më thonë gjatë atyre dy viteve, ajo ka qenë nështë ta ma e qëllumja që është bo. Për arsysa, aty o thy
edhe asmeria, o thyë edhe gjithë shka tjetër edhe ata njerëzje në afru shumë. Edhe diçka më duhet me cek. Me pas vazhdu të bimet e akcioneve të pajtimit, besoj që janë edhe të mendimit edhe këta, me pas vazhdu në për masa qëfare ka pas marë, për masa, dhe më thonë, ajo në Lukë, në Vosel, në Gjakoves, në Smolic, Gjakoves, edhe në vendet nërëshme, në Drenic, ashtu që shka pas fillu, unë e për thomë që popullu jonë qa që kishen i lidhën, qa që kanë qenë të afru njerës me zveti, të harru gjdo gjot keqe që kanë pas, edhe të kryu një lidhje, një bistek aqi fort, që nuk besoj që kishë mujtë kush me thy. E pse atëherë u... Mirë po, shkau të e po që këto po kanë për masa shumë pozitive dhe ndikim shumë të madhë në popull, i ndërpreu në represalit ndryshme, në arreshin, në thishin në për... stacione policie, dhe më thënë, nuk le eshin mua më majtë të bime, gjdo gjo boj ke mënyrë të më sheft, dhe më thënë, pas taj ndroja, jo se ti s'kishe si mu të bu, ku nuk të lente mu të bu, për aty në rasteve tjera. Ka qenë ajo po një loj simbolike, se në gjatë demonstratave u vranë 32 protestuseve, ta është qatë simbolik, 32 pajtime është thirë që të kryen, po filloj me 32 u banë 3.000. Të i bja që tha, pushtus të ujë. Duhet të ma një shembul, gjatë përëndërisë së smane, ka ndohë një shpërngullje prej malsisë të mbi Shkodrës, për në Zarë, arbreshtë të Zarë, që janë Zarë. Zarë, po. Edhe, kur kanë shku, arbreshtë në Zarë, atëherë ka qenë Republika Venedikut, dhe pjesë. Edhe, kur s'ka pas vëllavrasje mes shqiptarëve në Zarë. Sepse, Republika Venedikut ka pas ligje shumë të ashpra për kriminel, për ata që krim që vret njerin është, thonë, i ka denu shteti. Edhe sot, po tishte shteti se ka ndodhë vrasja dhe pëndodhin, ma i fuqishëm me vendime ma rigoroze për vrasësit, për kriminelit, unë e kësha thonë vendimin që me hynë fuqi ligji, hajde përshkatime, jo, po, burgi për jetë shumaj që vret vlaun e vetë. Edhe do t'ishin ndalë të përndryshë, po ka vrasje që... E tash po... Zakonisht, kuri kemi kry gjatë, që është edhe kjo shumë interesante për mua u cekë, disa herë me basinan tonë kemi bisedu. Edhe erdhëm në përfundim, që falja gjakut nuk do t'jetë shumë e ranë, po mbajtja është pak maj vështirë. E ne kemi punu edhe në atë aspekt që mos të ndodhë, ma në mes familjeve, të kemi gjakmarje tila. A ka ndodhë? Jo. Kështë se ka mbajtë? Jo, fatë mirësisht. Kjo ka qenë nemën të popullit edhe nemën të rinis, diçka që e kemi përfundu me shumë sukses të verat e Lukës, edhe pse se kemi ndi represjali që janë ba, se ka pas pankrit të ndryshme, aty që është ba një dhunë e jashtë zakonshme, nuk e kemi ndi, kur e kemi ndi që që kemi bo dhe që ka kemi arrit. Dhe më thonë se me pas kërsit lufta, në atë kohë ka qenë të merit. Të merit i të merit. Hakmarjet janë kohë njështë zakonisht të randa. Ka qenë fjalla profesorit Anton gjatë faljeve, të arru një pajtimin. Po, gjithë do pajtim. E ndërru të kombin. Këto kanë qenë. Fjalla, ka posë ndoj fjallë. E botë ndërë kombit. Kërë janë bajtu dy familje, kërë janë bajtu dy familje, a kam pas dhe i fjallë ose slogan që cilin e kam përmend? Që kjo ka qenë slogani bajtu, të arruni bajtimin edhe i botë ndirë kombit. Për ndirën e kombit. Kjo janë po me zvete. Me zvete. Që të mu slogan prej basit Anton ka qenë? Ata me zvete. Po që i faqen e bardha. Po ata kanë falenderu shumë, ata që kanë falë, janë ndi normal matë, prekun edhe kanë qenë prekun, se ata kanë bërë krime, po e kemi bërë një levizje se ta është numëri parafërsisht 150.000 ose 170.000 antarë të levizjes pajtimeve që kanë qenë gjatë të një vitere. E ditë sotit, a mundet me u rikriju një levizje atil me për masa ma të vogla? Ditë sotit, dinë. Ministria e Drejtësis i ka emnu dhe ndërmjetësus, që disa vite. Asë një ndërmjetësim se kanë bo. Edhe ta mduket... A ka rastet të vërë? Shumë ndërgjë që të mu. Asë një ndërmjetësim nuk i kanë bo edhe... Se ndërmjetësus janë edhe në tjera shtete.
edhe shtete të civilizume, para se me shku në gjyqë është ndërmjetë Suzi. Parandalimi bëhet gjdo shtetë, vetëm të na mas luftë s'ka parandalim, se janë njerës që kanë autoritet, dukun edhe tashe autoriteti i personaliteteve, një fjallosje në mes dy palve, ndërhyn edhe e shunë. Po, këtu nuk funksionan në atë formë. Ne nuk duhet vetëm të akuzojmë, ne duhet dim. A janë zhidh njerëzit, pytje që e bane, a janë zhidh njerëzit e duhur për që ate. Se në momentin që ne nuk i zhidhmi njerëzit e duhur, në momentin e duhur, atër është e kodë gjitha gjo. Pa, ka motiv të ashtë mes familjes që me... Po, ka motiv, unë po besoj që ka motiv. Ka motiv vetëm të zgjidhën njerëzit e duhur. Edhe ka njerëz të duhur të cilët. Edhe njerëzit e duhur. Po unë përvesoj që ka. Në qeveri, ata që i kanë zgjidhë, unë e një për qeveri. Në asë për qeveri. Në asë për qeveri. Në asë për qeveri jo. Po e për qeveri do me folë se qeveria... Ka tri përvesoj shumë. Unë përdu me mendu pozitivisht. Edhe përvesoj që ka tri që do t'i ndimoj me dhe ne. Unë personalisht po, po besoj edhe ky, edhe e ndërumja që, por duhet të dim se kënë dhe në qëfar momenti kemi zxedhur. Nëse këtu dyja arrihen, unë besoj që suksesi nuk do të mungoj. Kusht kështë me qenës? Une i një njerëzit që janë caktu ndërmjetësus. Na jemi, po të njësë në zxedhin. Po në zxedhin se jo. Une i një njërëzit që janë caktu ndërmjetësus. Une i një njërëzit ndërmjetësus. Ne mund të japim Ljo që s'kanë marë pjesë pajtimi, po kanë bon nga tresa, vetëm janë të lidhën me qeverinë dhe ata janë që të komisioni. A ka ndonjë, a ka shënime sa familje janë hasëm në hakmarje në ditët e sotme? Nuk mojtë flasë me shifra, nuk i dhe. A shumë levizja, si dhe bësë mas lufte, kanë thonë s'ka pajtimi, na kemi qeverinë, kemi shtetin, kemi gjukatat. Po mirë, ligji funksionën, po ligji në shumë raste është edhe jo funksionën këtë ratë. Sepse mbi gjitha edhe para, edhe pse në dhjetat nuk ka pas ligj, ose shtetë Kosova, ideja është që ajo i ka bashku Kosovarët, ma shumë njoni me tjetërin, edhe më duke në shtatash është pra momenti me rikthy në shtakujtesën kolektive edhe njëherë të vlazrimit edhe bashkimit. Se unë kom punu edhe në arsim, edhe jom shumë e videshme që nëse ne i punoj me fmi dhe komunikoj me ta njëre matë drejtë të mëndshme edhe në kohën e dur, edhe në momentin e dur, unë po besoj që edhe rezultate ka me pas. A nëse ne gjdo sen e anë shkallojmë, normalisht i kemi me pas probleme edhe kemi me u thelu edhe ma shumë. Ashtë një ide, tash më thane në 30 vjetorin e Livizis pajtimeve, me marë një aksion, është një ide për i profesorve. Edhe dy vjetë. Po, dhe më thane prej, tash ajo është një ide që duhet fillohet me... Nuk e në koshu me pritë. Me i ba identifikimet ku janë rastet edhe, ma ndej me ba një... Në dhe ka edhe... Në shenjë për vjetorit. Në shenjë për vjetorit. Po, ka. Cilat i ndërmjetësojnë kryesisht prisit fetar, si hoqët. E, tash prisit fetar sot nuk janë si kur vitet në leta. Si ka që janë do Lush Gjergji, i Drizë Kokrukë Kosova, ata i kanë përëndja rilindazve, Pashkovase, Sami Frashe, këtë sotit, për i denojnë njerës, denimet janë të gjukata, jo të... Qarë të fjallat, qarë të tijen për i denojnë? Të zonë ti e fejune dhe prishesh me atë fejume. Pa? Edhe tash, ato kanë me denu. Në zisë. Se prish me ty. Në zistjen, në zistjen. Ajo zistjen. Edhe një përfond të mërë zonjë mërë. Si identifikanit familje që janë hasmëri? Këshili pajtimit, dhe më thonë, po flasë është për Gjakoven, po flasë për këshilin tonë të pajtimit. Na si student, shumica student, unë kam qenë aktore, tjetë kanë qenë student, na kemi shku në për fshatrat ndryshme, dhe më thonë 24 fshatrat që i ka Gjakova, kemi shku në për familjet ndryshme, kemi pytë, kemi interesu, i kemi maremnat, të familjeve cilin kanë qenë të hasmume, dhe më ndej kemi shku grupë, që ashtu qësh kemi qenë, kemi bisedu, kemi zbut pak situaten, kemi ardhë në shtaderin atë masë sot që me në falë, ata kanë këpas dëshirë me qenë edhe profesorët, i kemi thirë profesorët, kanë ardhë edhe o kryja e ceremoni. Dhe më thonë, kuptohet, na jemi interesu, na i kemi bo ato, ka pas shënimi edhe në institut, dhe më thonë, të arbalërgjisë që kanë pas numër të caktum disave, për shamon shumicis njerëzve që kanë të qenë të hasmum. Më gjithë po pasërtia e këti pajtimi,
pasërtia. Kur them pasërtia, flas në aspekt gjan, për arsye se atëherë klerikt si hoqë, si shëhlerë, si flasë për komunën e Gjakovës, si dhe mos ku kom qenë unë prezente, në më thonë, shërë ushdia i teqës ka nimu shumë, na veç kemi shku e kemi kry thjesht qatë procedurë, sa me nashtu dore, sa e ka regullu krejt, na veç kemi shku e kemi marrë dore në pajtimit, në më thonë, është falë Gjaku, në më thonë, po flasë për Don Viktorin e Bistazhinit, në më thonë, ka pasë shumë njerës që ka nimu, po ka nimu shdo kush atëre, sepse akcioni ka qeni pasër. Na, unë e për të regoj vishë një rasë, nështë asë ka ko, vishë një rasë për të regoj. Anton Qeta, gjithmonë nga ka thonë, nuk mos pranoni falit Gjakut me kusht. Se nuk është ai Gjak, nuk është pastër. Edhe kemi shku, nuk përdu me përmene, emra një fshatë Skivjana ofër Gjakovës, kemi hynë otë burrave, kemi qenë përmi 30 vetë, edhe ata plus kur kemi qenë si student me bisedu, nga kam pranu shumë mirë. Kur kemi shku me profesor dhe me këmëna e falë Gjakun, atëra ai që ishte krysusja sa e familje tha, po e falë Gjakun deri sa të nëmën të Ibrahim Rogovës edhe deri sa është Ibrahim Rogova. Ok, këtë ka qenë kushti ti? Këj kushti që une pe falë për hitë qësaj, për qëta, qështu. Edhe na, po, Gjaku dhe më thonë, na nuk e kuptum, na rinja nuk e kuptum. Edhe për një herësiemi ullë, shtu taman kemi në zonë vend, mirë të folë, që kërë ka thonë që tekst, Antoni vishë nga ka këqyrë, edhe krejt jemi që unë komë për një herë. Edhe kemi zbri shkallëve të folë, edhe Antoni tha, na nuk jemi këshill i pajtimit, apo akcion i pajtimit gjaqeve që pranojmë gjakë falën me kushtë. Edhe kemi zbrit, krejt kemi dalë jashtë. Tash kur dulem jashtë, na përpysim profesorin, se kuptojshim pëse, edhe përpysim profesorin pëse, na thanë ata qështu, tha ka ndodhë shumë vite për para, tha në babaloqë dëqanit, është falë një gjak, e a i ka thonë, falë i kovë gjaku sa të është tita. Edhe atë sekund që ka vdekë tita, në më thonë, në qatë ditë që ka vdekë, a i o shku e ka vra. E ka nëzirë Gjakun, dhe me thonë, a ishte një Gjak me kusht. E këshu që në pajtim Gjakëve nuk ishte. A është rikëthy? Jo, ata nuk e kanë falë, nuk kanë mujtë me gjithë forës. Unë s'muj me i fajsu, po s'kanë mujtë me gjithë forës me falë. Ka pas rrasë që s'kanë falë, ka pas rrasë që s'na kanë lorë me himrena, ka pas rrasë një nën një vokas që kur kemi shku në bërë të dyrë dhe o borët nga ka thonë, mos hum një kohë këtu, shko një diku tjetër, falë e keni Gjakun e djallit. Ka pas rrasë dhe të ndryshme që njëre u i vërtet, kur të kujtonë atë kohë, dvjenë, është një ndjenë shumë e fort, të kryot një farë fort e mrena për mrena, se e din qëfar popoj, qëfar njerëzjen popoj, popullion qëfar njerëzjen. Emisioni filloj me kanunin, dy fjallë për kanunin e Lektu Gazinit. Lektu Gazini ka qenë bashkëtëftari i Gjergj Kastrioti Skënderbeut, i cili ka majtë kuvendin në Lezhë edhe janë pajtu shqiptarët me zveti. Kanunin e kam studiu dhe kanunin nuk parashe vetëm hakmarje. Ka pajtime, ka falje, hakmarja është, sepse, më thonë, gjithë njeri hakmeret kur një formë, po kur është shteti që hakmeret për rastin, atëherë, familia s'ka nevoj për hakmarje, kur hakmeret shteti, dikush duhet të hakmeret për kriminelin. Kështu që, në konkret kanoni, si e spjegojnë komunistat, ka vlerë sepse Edit Durham, e pranon se kanuni i Lektu Gazinit është ligji i parë në Evropë. Sa e ka qenë në Balkani dhe ka shumë libra. Pra ndaj, nuk është ashtu e krejt me hullë kanunin, ka disa nene... Në bojmë njërë tjetër një emision. Në bojmë dhe pasat një skemi. E përbyllim edhe me zonjë një badeta. Jam shumë e privilegjuar që kam arritë spaku në atë kalanin ndërtume me i dhonë këti shtetit tem, sa du pak një forcë, një dashni që është të madhe sa që i kemi ndjerë në atë ko. Falimderit shumë. Falimderit shumë edhe juve që sonë të ndatë me neve këto rëfime. Natën e mirë, mirë pashë. Natën e mirë.